الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله فلندريمت اي بركاستن بتم الله تمادروار فاشي الله تبكيم تتي شوش من تون محمد عليه السلام ثانيا اي اعوذ بالله من الشيطان الرجيم ذا ثانيا بسم الله ثانيا استعادس اعوذ بالله من الشيطان الرجيم është e ligjësuar para leximit dhe recitimit të Kuranit. Allahu i lartësuar thotë dhe kur të lezosh kuranin, kërkoj mbrojtja Allahut për shqitanit të mërkuar. Dietarët janë pajtuar se kjo thënje, isti adhja, nuk është pies e citateve të kuranit, dhe kuptimi saj është, kërkoj mbrojtje dhe ruajtje me atë që meriton të adhërot i vetëm, e i lartësuari prej çdo gjindi i kryeneç të përzën e të larguar nga çdoa e mirë. Thënia e besmele është fraza Bismillahirrahmanirrahim. Dhe kuptimi i saj është me emrin e Allahut të vetëm lexoj, recitoj ose kërkoj bereqetin me të. Ai zotëron mëshirën e gjerë për të gjitha krijesat dhe ai zotëron mëshirën specifike për robrit e tij besimtar. Gjithashtu, emri Rahman tregon se ai ka cilësinë e mëshirës dhe emri Rahim është emri që tregon se vepra e tij, pra arritja e mëshirës te krijesat e tij është e realizuar. Urtësia pse është përmendur dy herë në Besmele, cilësia e mëshirës, një herë kur përmendet emri Rahman dhe herën e dytë kur përmendet emri Rahim, pas emrit të Allahut është për të treguar se mëshira e Tij është më e madhe se dënimi dhe akmarja dhe se mëshira ti e Tij ka e kaplon plot zemërimin e Tij. Thënia e plot e besmeles Bismillahirrahmanirrahim është përmendur në Kur'an 114 herë.